في المؤمنين الصادقين رجال. كنت أدري ليش توقع أتبلت ساسيلي كوردت دش موي توقع خاونا أغديلي الله إذا تندرشم دش بريمي ما إمام نديتا نجيكيمت أشت كوردا سيلا جانيمي سيلا جانيمي الله إذا تندرشم سيشكا فان پيغميري صلى الله عليه وسلم نديتا نجيكيمت جهنمی اشت i frenuar اشت i lidhur me 70,000 litar gjdo litar e mbojnë nga 70,000 melek do cilët në ditën e gjikimit جهنمی pran robëve të Allah të zogjel në kojo cilët جهنمی si që të smetohet se s'ka melek dhe pengamer që ka mu gjënzu në ditën e gjikimit dhe kanë me kërku shpëtim dhe thëtë Allah azza wa jalla në Kurani Kerim kella idha duketil ardu dekken bekka të vërtet kove toka do të bat plun wa gjaa rabbuka wal meleku saffen saffa dhe do të vjen Allah azza wa jalla bashk me melekët të radhitur radhës radhës wa gjia jaume i dhim bi jahennem dhe në adit do të selët gjenemi Thëtë Allahu Azza wa Jal në Kuran i Kerim Jau me jetë dhe këru l'insan Pa anna lehu dhikra Na ditë gjdo njëri ju do t'i bjerën dhe men të kujtojt Të kujtojt para ditë mirë po është vonë Thëtë Allahu Je kulu ja lejteni kadem të li hajati Na ditë kodë sjele gjenemi I bi lidhur I frenosur me 70,000 frena 70,000 litara gjdo litar nga 70,000 melek prezentoha gjenemi njeri unë adit thot ja lejteni kadem të li hajati a si kur të kisha dhe pru për këtë dit do të thojnë ata që e kallon namazi a si kur të kishim bo namaz do të thojnë ata që i si kanë respektu prindrit a si kur të kishim respektu do të thot femra qila është mashtru me modelet, me emancipimet, me mashtrimet e dunjas a sikur ta kisha mbulu vetën time dhe ne mi vlezër të ndërshëm prezent dhe adit do të jenë të dëshpruar të gjithë në adit banor të zjarit klithin bërtasin 100 vite apo si që transmitot 1000 vite vlezër të ndërshëm dhe njësa transmitot me një adit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të dëshpruarit banor të zjarit qaj derisa do t'i hargjojnë të gjithë lotët që i posedojnë pasaj do t'ja nisin me qaj gjatë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bi lotët e dëshprimit si kur që do t'kez anije më të mëdhaja do të lëndrojnë mirë po ma dit nuk ka shpëtim pa ata që thot një poet loti thoj një malik kujdestarit të zjarit ja malik kad hukka lejnë lëvajit ja malik jemi ata që e posë që e pranojnë dhe e pohojnë që vërtet kërcë dhimi që në karel ja malik kad efkale në lëhadit o malik vërtet në kanë rendu prangat ja malik kad nudi gjëzmin në lëgjullot Ja Malik, vërtet, lëkurat tonë janë gjekë Ja Malik, akhrijh minha fa inna la naud Në nëzjerë nga zjarë i gjenimit Sa se si mo nuk do të këthemi Pa ta pëshparitin janë dhe qetri dhe thoj O do rabbekum, ju khafif anna, ja u men min el adhep Lutë një Allah dhe të një dit Që Allah të në freskon Kalu, awalem të kun Awalem të ku të fikum Rësullukum mil bejina A nuk ju ka nërë për nga mërë që ju ka në tregu A nuk ju ka nërë para lajmëruar A nuk ju ka para lajmëruar s'kush Për zjarin e gjenemit Pa dhe transmiton Muhammed ibn Kabi cili thot Banor të zjarit Do t'i kenë katër kërkesa Katër firje Për johënë sallat e zogjel do t'ja boj
e parën nga ato do t'i thojnë Rabbena emettena snetejni u ahjejtena snetejni fa atarafna bi dhunubina fa el ila khurujin min sebil. O Zoti më, na bone djerë që të vdesmi dhe të ngjallemi, e pranum, e pohuam, i pohuam dhe i pranuam mëkatët tonë. Fel ila khurujin min sebil. A ka dalje për neve? A ka shpëtim për neve? I përgjigjet Allahu Azza wa Jall mos nimi vitëve. Pasi që të kërkojnë për Allahut nimi vitë, pas nimi vitë i përgjigjet Allahu dhe i thot dhalikum bi annahu idha duja Allahu wahdahu kafartum. Allahu i përgjigjet dhe thot, a dini përse jeni në ta? Nga se ku ju thirshmi Allahu në të më adhuru e më hoshi dhe u rebeloshi. Kur ju thërishin të qertë në nështrojni, që të frigeni, që të adhuroni, ju përgjigjni atyre me nxitim. Pasaj do të bojnë kërkesën e ditë, pas të mi vitëve. Rabbena akhirna ila ajalin karib, në gjibë davatek, o në të bjerë rësëll, në jabë dhe një afat, në jabë dhe një afat, pas gjatë jetën, ti përgjigjemi për nga mërëve tu, ti përgjigjemi thirjes tonë, Allah i përgjigje pas një miritëve dhe thot, a valem të kunu, a kësem të min kablu, ma lekum min zëval, a nuk jeshi ju që thëshni se na, kema me qenë për gjithmon, na, jemi dhe jemi, a nuk jeshi ju që nuk me ndoshi, për një ditë se kemi një dalë për Allahut. I drejtojnë banor të zjarë, tretën kërkesë Allahut dhe i thoi, o bëna, a khrijgjna në amel salihan, gajra lëdhi kun në amel, o zëti ma, vetëm një ditë në nëzjerë nga zjarë i gjenimit, nuk do të veprojmë atë që e këna bo. Thotë Allahut ju përgjigje dhe i thotë, a valem në ammirkum, ma je të dhekër o fimen të dhekër, o gja e kom në dhirë. A nuk jemi ju, a nuk jemi ne që ja kemi zjatë jetën, a nuk jemi ne që ja kemi zjatë jetën që keni pas kohë të mendoni, a nuk i ki bo pas do dhe vetën, a nuk i këna bo gjëllë dhritë dhe të vetë të mendoni, që ka pas kohë të mendon dhe të analizon, a i cili ka desh të mendon, të mali dhalimi në minë nësirë, s'ka për zullum qartë sot shpatim. Të katë kërën kërkes, do t'ja bëjnë Allah dhe i fejnë o bëna, gëllëbet alejna shikuatuna wa kunna kaumen dhalir. O Zotë, në kanë mujtë epshatë, në kanë preokupu gjënat dhe vërtet kemi qenë të humbur. Rabbena akhrij na mina fa in udna fa inna zalimun. Pa Zot në nëzirë dhe ne jemi dakor që nëse në nëzirë dhe këthemu prap në mëkatën gjënat, atëre jemi ne që e meritojmë dënimin. Vlelo të ndërshëm, pas një mirit e vëllën përgjigja Allah dhe i dha o thot, ikhsau fiha wala të kellimun, heshni dhe s'ka më me foj. Inalët zonit e gjithë, inalët zonit e gjithë, a ju kjeni ju ata të cilët i përqeshet rëpë të mi të cilët në adhërëshin, a nuk jeshi ju që bëjsh një ajgare me ata që Allah në kishin frikë, a nuk jeni ju ata që i përqeshen, ata që e pasuan sunetin e për nga merit Allah, a nuk jeni ju ata të cilët i lajfitët dhe i mashtruat, ata rëpë të cilët për të ndoshin dhe u mundoshin që ta adhuron Allah në zogjën. Banor të zjarët, polemika nuk ka ngell të bisedojnë me Allah, Allah u ka thënë eshtë, s'ka klifë më dhe thilje, nuk i ngen nga ato vetëm
që të bëjnë kërkes nga banor të zjarë madhor të gjennetit dhe do t'i thojnë banor të gjennetit si që Allah në tregon në Kurani Kerim do t'i thojnë efidu alejna min elma i elmin ma rësakukumullah në elnin i pikuj apo një kafshat buke në elnin nga ju atë do t'i përgjigjen banor të gjennetit do t'i thojnë banor të zjarëmit قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الله وكب الحرام تتبين بك أوي نبكة بتن تتشوان أجن بنور وتزيارة الله وكب الحرموين الله وكب الحرم وشتيمين فبنور تزيارة